Në faktun duhet të qëndroj paralel me rritën logikët mendimit të Zotit Cana. BE-ja pretendon se është e vendosur të zjerohet në lindje dhe e shep Ballkanin perëndimor si çelës për sigurinë europiane. Por nga ana tjetër, a mund kemi një siguri europiane kur dialogu Serbi-Kosovë nuk ka një zgjidhje efektive? Dhe sa rëndësi ka realisht për perëndimin dialogu Kosovë-Serbi, duke patur përballë dhe konfliktin në Ukrainë? Po, doja ta vazhdoja me Andin shtelimin e kësaj përgjigje, të lutem. Po, ju faleminderoj. Është shumë e rëndësishme që dialogu me Kosovës dhe Serbisë të vazhdoj, po mbi të gjitha, cila do jetë zgjedhja dhe do ketë një zgjedhje finale apo jo, në qofse do duket që kur vetëm po ulën në tryez, që në nëmshkrojnë marveshti dhe pastaj nuk e izbatojnë, atëre kjo nuk është e përmbush qëlimin e saj. Përsa i përket sigurisë në rajon që bashkimi Europian po fletë, atë nuk mundet të arrit do të vetë. Dhe këtu shumë e rëndësishme që tjetë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët në këtë rast do të marrë dhe Britaninë e Madhe. Përse Britania e Madhe ka një influencë të jashtëzakonshme përsa i përket Ballkanit Perëndimor, si në Bosnjë, gjithashtu dhe në Kosovë. Kërë kjo është me shumë rëndësi që të ketë një dialog shumë herë më të madhë. Mi po neve duhet të shikojmë në kuadër që si po diskutonim edhe integrimin e bashkimit Europian, që cili është qëlimi që neve duham, dhe neve duham vetëm të integrohemi për shkak të pse hymë në bashkimin Europian edhe këshu neve përfundojmë dhe qojmë dhe në fund tranzicionin ton post-komunist, në rastin e Shqipërisë, po dhe në disa vëndet të Ballkanit Perëndimor, apo po e bëjmë këtë integrim që neve të jemi një shtet më demokratik. Tani, për të qenë një shtet më demokratik që të respektojmë të drejtat e njeriu, të ulim korupcionin e kështu me radhë, nuk është domethënësme që vetëm se të hymë në bashkimin Europian që këto të realizohen. Më ka disa histori suksesi në vëndet kandidate, si që është Estonia, që është një histori shumë me jashtëzakonshme suksesi përsa i përket e nivelit të demokracisë së saj dhe uljes të korupcionit. Dhe shumë nga ato e arriti ta bënde pare se të hyrë në bashkimin Europian gjatë procesit të integrimit, sepse atje ishte një vullnet të hekur politik për të realizua këto. Që këto janë disa nga diskutime që ne dhe neve duhet i bëjmë në të ardhme në tonë, që neve duhet të integrohemi për shkak vetëm sepse duhet të integrohemi dhe... Sakt, apo për edhe për rritjen e vetë demokracisë individuale. Dhe kjo është pyetje që neve duhet i bëjmë sepse në qoftë neve vazhdojmë akoma me këtë idenë që neve duhet vazhdojmë me integrimin sepse kjo do ta mbylli ciklin ton, atëre mendoj se të presim për një kohë shumë herë më të gjatë dhe keq është se të humbasim edhe dy gjenerata të tjera. Apo vazhdojmë sot edhe që jemi më të qartë që integrimi duket larg, e neve ta krijojmë një shtet më të fuqishëm ku të drejtat e njeriut respektohen, demokracia është e fortë, fundimi i ligjit, ulin korrupsionit dhe kështu me radhë. Ky është një debat që duhet ta kemi.